Kjo çështja e incestit pa kryer. Mënyra se si e shpjegon është tregon që ky është një proces që ndodh kur ka një kapacitet logjik për ta analizuar këtë gjë që nga incest. Pra, do të thonë në një moshë të madhe. Dhe unë do thoya që incesti ndodh kur je bebe, që kur ti pi cicat e mamit. Unë vdisja për cicat e mamit. Po, ke bërë një shkrim ti për cicat e mamit. Unë për cicat e mamit kam bërë poezi. Ku kishte gjë më të bukur se cicat e mamit. Unë rrija I kapja kështu që mos rrexohesha, ose në më fal, lavaman, më merrte mami si shuk plastelinë më ditën për të më larë në lavaman. Unë bashkë ke cicat se kisha vënë bëja ke bërë lavaman. Po çdo ato më popullore ta shpjegoj shkencërisht. Po shkencërisht. Po dalë më ta dëgjosh. Fëmia nuk ka uri zotëri. Që ta dish. Buzët dhe thimtha krijojnë kënaqësi seksuale. Po këtë thashun pra. Po s'ta këtë pa tani si. Çfarë thashun tani? Këtë sa. Po, e ka thënë, e ka shkruar. Po le të bëjë ti, unë them se si është ajo. Po këtë kam thënë pra këtë. Po le ta mbaroj tani se ke thënë që do si e thua ashtu në mënyrë popullore. Dëgjoj me vëmendje. Dëgjoj me vëmendje. Gëzuar. Dëgjoj me vëmendje. Po dëgjoj Fëmia nuk shkon, fëmia I vogël nuk shkon tek gjiri se ka uri për qumësht. Djen kënaqësi seksuale, erotike, të thimtha, me buzët. Dhe tani dëgjoj me vëmendje. Këtu çfarë ndodh? Kjo nuk largohet. As te gruaja, as te fëmia te buzët. Prandaj erotika I ka të dyja gjithë jetën. Kjo do psohet, nuk është aq e fortë sa ç'ishte kur e kishte fëmia. Sinjalin. Po dhe fëmijës I ikën nga buzët, jo aq e fortë, por ama kur put gruan e ka tamam. Ju lutem. Pra, çështja është që këto mbetje kanë krijuar erotikën tonë. Po janë mbetje. Është problemi, asnjëri nuk e shpjegon dot që pse nuk ikin. Pse rinë vazhdimisht. Se mirë I ri aty fëmijës deri 4, 3, 5 vjet I ke parti që fëmijët hanë dhe kanë dëshirë të vënë te gjoksi nënës edhe thotë kërkon qumshit. Lozi. Dalë më çat lozin. Po. Ka kënaqësi të thimtha. Po prandaj do të lozi pra. Kënaqësi. Le më çojë ka kënaqësi erotike. Lozot. Jo tani dëgjoj. Ju vulgarizoni mendimin e tjetrit dhe doni pastaj që vulgarizimin. Dalë. Vulgarizimin ta ktheni në sistem. Po mund të ndrojë dot ashtu? Po jo, nuk ka sistem.